kishin shkuar për të mbledhur skra, por janë zënë nga një masiv dheu. Shaqir Dajçi, 66 vjeç, si dhe Artan Myftari, 28 vjeç, kanë qëndruar për plot 2 orë të bllokuar 3 metra nën tokë. Masivi i dherave i shkëputur nga bregu i kanalit në afërsi të shkombit të Kavajës i ka rrezikuar seriozisht jetën. Kanë qenë banorë të zonës, të cilët i kanë dhënë ndihmën e parë. Darion Çumani ka qenë personi i parë që i ka pikasur. Ai tregon se dy banorët ishin të mbuluar nga dheu, përmes të cilit ka mundur të dalloj vetëm dorën e njërit prej të bllokuarve. Ne i gjetëm vetëm tu i parë aty duke thënë ndihmë. Ne shkuam me vrapë aty, i lajmërova gjithë rrobat e lagjit që ishin këtu. Ishin të mbuluar nga masivi i dhëut. Po. 3 metra i gjysë ishte vetëm sasi. Vetëm dora e dukte aty që ishte çik më lart. Ai kishte të vështirë për të nxjerr? Po, e vështirë ishte. Ato çfarë po bënin ato momente aty? Çfarë flitej? Kishin dalë për të punuar? Kishin dalë për të punuar për me marr hekra, me nxjerr ndaj lek. Edhe dalim ditë për ditë për skrap çdo darkë. Po ndihma policisë ishte, erdhën shpejt? Po, shpejt ishte. Më pas të tjerë banor kanë shkuar në ndihmë të dy personave të mbuluar nga masivi i dheut. Edhe vetë atje, vajti lajmëroi pas saj, hajtë se ka zënë mrem, po sa ka zënë 1 a 2 a 3 bën. A ishte e vështirë në zjerë, ja, pasi masivi i dhe... E vështirë se deruje mos e prisje, se vetëm kokën ja zbuloj ky me durë. Ka qenë një gurë madhe. E, si që ka shemur dheu, i ka ra një gurë madhe, hajtë e dyshë ata, ata të këshim të kërë të dy. Aja ke punë sekondash. Ato në vidhin hekurishte për të... E, hekura për të siguro bukën. Dy personat e lënduar janë banorë të Shkallnurit, pasi janë cirë nga nën toka janë dërguar drejt spitalit të Durrësit, ku ndodhen në gjendje të rënduar shëndetësore, por jashtë rrezikut për jetën. Ata ashtu sikurse shumë banorë të tjerë të zonës, çdo ditë dilnin për të mbledhur skrap, pranë godinave të vjetra të ish repartit ushtarak.